Citom. Citom të duhen. Magnej. Magnej. Jo. Së të në qikon. Nister. Urna zemën. Ka një kushëri joti. Kush? Kushëri joti. Kushëri jemi. Po, Hajdar Qobana e kishanin. Hajdare? Po, Hajdare. Së të Kumelon kralin ku? Ku mirë është? Qatuj. Pa. Hajde, Hajdare. Po, fërte, pas këtë gullu. A mu i duhet? Me dhe bujë. Atë këmë thonë, ku t'ja sinë që aty edhe më rritë. Onë e polidonë në përhalkë, për thëmë, i këmë rritë lëpë bashkë me qitë ministri. Nesë, është ku e s'ku me, ku e në kontri. Qërë, Hajdar, ti apetim për shka të më thirë. Në këtë thirë këmë? Këmë, ti ki më në shku tërë në Gjermoni, në Berlin të Shulzi. Ki me shkutaj, mi morë do masinat të t'lerë, dvjetra. Vesh, ju me porë dorë, vëresi, mas 6 mujve, ja këthejmë na. A e morë vesh një me Shulcin me telefon? Unë e këmë full me ta. Edhe tjetra, e këna morë vendim kështu që kretë Kosovën me nëzimë. Po menoj, me shtru asfalt krejtë. A, asfalt. Oshtë vendim. Unë e vesh me shku të Shulci? Të Shulci i thu që unë të këmë qumë edhe mirë mi vesh, vërësi, mas 6 mujte. A, e të... Ja, e lirë je... Nësë marko, se këke nëzëmë këndu. Hajë, pro. Hajde du me tjeta. Majma qitonë, majma qitonë. Qitonë, majma. Qito, a po? Ha? Qito, majma. O, zoti Shulc. O, hajtar, mi se herde. Kështë gjeta, qitë. Si e a e mirë? Qka po bon? Erdha, zoti Shulc, për që ato maqina të kosit lere që i kite. Je marrë vesh me ministrë, me cikuri. A jenë gati ato? Po, krejt është e kryme. Nuk ka kur far problemi, unë maqina t'ja vdërgoj për Kosovë. Kom bisedu me ministrin, edhe i na marrë vesh me ministrin, edhe kjo pun u kry krejt. Për vëresi... Nuk ka kur far problemi, ja ku më dhonë ministrit vëresi, i ku më dhonë pa problem t'jap macinat. Parë mi njerit shumë, e beshta me vete dhe diqka privatisht. Po më përqen që kështia jo të shumë. Po. Qysh kem rrim me bom ka që bukur? Hajdar, shife, une kam punu 30 vjetë kam punu në rrugë. Edhe gjdo 30 vjetë e kum vjedh ka 1 cm rrugë. Edhe e kum maru qitë shpi, tash e kum maru këtë vend bukur, edhe tash pornoj si zotri. Dhe mek, për 30 vjetë ka 1 cm, dhe të gjeshmi. Edhe u maru këtë vardheni. Macinat jenë gatshme në kamiona veç më nisë? Pa kur far problemi, son të nisën edhe u kry kjo punë. Atere, falinderit që... Përshëndes. Miru pasim. T'fala ministrit. Falinderit. Përshëndete. Si jemi në Kosovë, a? Si jemi. Hallo Christian. Oi, Schulz. Guten Tag. Guten Tag, Sofia. Hallo. Hallo. Christina. Ja, gefällt mir. Sofia. Na komm bitte sie. Danke. Komm mit der Hitze, du musst sie vielleicht bülbül. I kam su krejt dëllëverë të shqiptarëve. Dije. Misere, zëtë shurës. Guten Heisen. Guten Tag, ich bin Christina. Hallo, Christina. Ich bin Christina. Very, very, very good. Shumë bukur. Shpia, Hajdar, shumë bukur. Faleminderit. Shumë bukur, po... O, Hajdar. Kam që ditë që shimore macinat veresipe i meje tonë këtë shpit madhe, tonë këtë pasunit madhe e ke bo? A, zoti Shulc, tash t'i paguim krejt. Zoti Shulc, Kosova po përparon. Tendere, me rrugë, me asfalt. Qashtu? A bishet ato rrugë, anej me asfalt, komplet? Po? A bishet? Jo, s'bishet.
Po su një shef, Shulce, mi po rrugt si kishe po shpin. Kreti, kom shti që tu. Ta shë kuptova. Do me thonë ato rrugt atje që nuk janë, janë këtu. Pa sigurisht. Dreqe, dreqe.